duket jo mjë racionale që kryeministri të bëjë një pushtat të personalizuar. Cila vazhdon për ditë. E cila vazhdon për ditë dhe kam përshtypjen që ku janë të tjerë, lind pyetja. Ku janë ata të cilët janë përgojuar në reportazh, janë, domethënë, është vazhdon një stil që numri 1 më përsipër në i vë gjoksin një situatë në mënyrën e tij, sigurisht fal dhe italianëve që e di shumë mirë dhe kulturës italiane që njeh dhe realiteti italian që njeh, por gjithsesi deri diku dhe duke habitur, sepse normalisht Rama nuk Berisha ka pasur këtë stilin që imin të gjokës. Po pra, dhe kjo më hapit. Rama ka pasur që tendencën që oke, unë flasë përgjithsi, po përgjithsit personale, përgjithsit personale. Për një distancë, në fakt, nuk fori për të vlajnë, fori për më tepër për Agacin dhe për sistemin e qeverisë, për qeverinë dhe për imazhin e Shqipërisë, për gjithsesi mendoj që është një protagonizëm jo aq fitimprurës sa ç'është në rastet e tjera. Megjithatë, ai dhe sa shkrimisi e di më mirë këtë punë, por me që the për ditët e jo dhe aqë të qeta të manxhorantës... Jo tonë që mund të ishtë menaxhuar më mirë. Po, për shumë, ka që një menaxhim shumë mirë i rasit i intervises bombastike të Ahmetajt, duke e lënë atë në hares, pra duke e konsideruar atë një provokacion për manxhorantën, për bashkëpunëtorët e ti, një personazh kërkuar nga Spahu, i cili kërkon të provokoj një stuhi në gota, për një stuhi në një qerful, të majorancës nga i cili ka dalë dhe që ka lastuar pa fund, ka dhënë të gjitha ofiqet më të mundshme dhe më me tolerancë më maksimale, por u la sfida pa u shyer. Me mençurim që nëse ne do të replikojmë me ish zëvendës kryeministin, faktikisht do bëjmë një lojë që nuk është në interesin tonë, as në interesin e opinionit publik. E po atëre kjo ndoshta shpjegon ta rrezon pjesërisht kritikën që ti kishe, sepse ndoshta Rama mund ketë një arsye pse e bën, pse ndjek këtë taktikën tjetër përballes kësaj radhe. Unë po them si e shofun. Ai nuk po them arsyet e tij, sigurisht po turësh Ramën në tavolinë. Sepse ai bëri diçka tjetër. Ai bëri diçka tjetër. Ai doli mbrojtja e ish kryeministit të Spanjës, i cili themi u vet pezullua nga detyra për shkak se e shoqja e tij akuzohej me akuza fake nga e djatha ekstreme spanjolle dhe ai për kundër kësaj, si për ta thyrë atë idenë e precedentit, ta bërë një deklarim gjatë, tuajti ku e mbrojti kryeministin e Spanjës. Po një gjë lehtësisht për të qeshur, një nga akuzat kryesore. Një qeshin forte. Jo, një nga akuzat ndaj Bibi Netanyahu, pa Netanyahu kryeministit Izrael, është sepse gruaja e vet janë kapur disa fatura që ka shpenzuar 200 mijë euro brenda një viti vetëm për sushi, se është manjak e sushi. Vetëm për sushi. Dhe opozita thotë, ku gjej lekët ti që ta zhvendosë për sushi 200 mijë euro në vit? Pra, tani sa pas ka ngrënë? Nuk e di. Nuk e di. Po sigurisht, e ka ngrënë me shoqëri sepse pas ka hyrë detit me zdemë në këmbë. 200 mijë euro sushi. 200 mijë euro për sushi. Ka vizuar në gazetë opozitës. Jo se nga që përqenë djali i mësushin dhe akuzoj dhe kritikoj shumë, po prapë nuk delë logaria. Sa shimi më shumë se sushi, po gjithësi ajo... Ta shumë që shumë dhe fort, po. E pra, kjo se rastë. Po, nuk mendonë, si e mendonë të strategjin e Ramës? Po e njëse me Ramë, pas e kalim të opozita, së këndër. Pra përbalja, pa shumë frontale, drejt për drejt, provokime drejt për drejt, duke si edhe reagime dhe nga Parlamentin Italian, edhe nga drejtu se rajt, dhe prapë Rama nuk të rishë. Nuk të rishët se ka drejt, apo nuk të rishët se dita mbroj vetën edhe kur nuk ka? Sëgëll, qështje e masës ka qenë për herë një problem i Ramës. Rama nuk e ka njohur masën, ka shkuar gjithmonë për te, sidomos kur ka qenë fjarë për të bërë polemika, a i gjithmonë ka bërë më shumë zhurmë se që duhet bënte, qoftë duke e marrë dhe nga interesit ti. Dhe duke folu nga interesit ti, unë mendoj se a i do të duhet të linte të konsumohi në qetësi dhe në plotë shmëri zhurmën që po shkakton Ilir Meta rreth fatit vetë, dhe talinte pra opozitën në zhurmën e saj, dhe të mos ndërhynte dhe t'i bënte si të kryonte një zhurmus për zhurmën e Ilir Metës, se po bëlloj fjallisht. Po, realisht kru është, Edi Rama nuk të duhet të telefononte, të shkruante, të lidhej direkt me median e shtetit për balë, sepse para shtetit për balë, mediat e këti vëndi nuk e kanë këtë raport komunikimi si të zakonshëm me kryeministrat e tyre ose të tretve, dhe e dyta, ti
ke një kauzë e cila është e drejtë sepse reportazhi i gazetarit me pasaktësitë, me censurat, me gjithë problemet që kishte, ishte një supë ngrohur që nuk bënte efekt. Përse duhet ti ngacmosh studiot e Tiranës që të bëjnë debate natën e parë, debate natën e dytë, debate natën e tretë, debate gjithë javën? Mos të shoh ndonjë nga fakti që zoti Bardhi u kap totalisht si Pinokun gënjeshtër. Futet edhe zoti Bardhi si koeficient sokak. Pra, duke nisur nga reagimi, reagimi i Ramës, nuk e di bëre me dashje pa dashje, po nxori zbuluar kësaj. Reagimi po, reagimi i Ramës. Rama okay, ta jem faull. Italianët reagimi i Ramës suru agaçën. Jem faull. Të të bëj një pyetje atëherë urgjente kështu aty për aty për këtë çështje. Kur Gazmend Bardhi del se nuk ka bërë kallëzim për Olsi Ramën. Ndërkohë që kishte thënë që kanë bërë kallëzim. Ndërkohë që thoshte se kanë bërë kallëzim penal. Përse merresh ti me të vërtetën në italisht, siç thoshte Rama? Ore, dhe me të vërtetën. Ditën e premte. Ore, më fal, fal, lutem. Vazhdonte. Vazhdoi dhe u mor me anën tjetër të Adriatikut edhe kur kishte rënë zhurma. Tani më fal, Ilir Meta është me problemet e veta, sepse edhe Rimon. E dyta Gazmend Bardhi del ashtu siç del. Ti përse opozitën nuk e lë të konsumohet në zhurmën e saj, po futesh dhe ti me bateritë tua dhe futesh në transmetim online të Republika me Corrado Alves atë me burrat më të parë me batuta është marrë me opozitën. Po me batuta, pra me batuta, po batuta ishin nga erët, batuta ishin nga erët e paktë që bie dakord me Minxozën në këtë studio. Praktikisht targeti i atij emisioni ishte publiku italian dhe ishte, po themi, qeveria italiane, nuk ishte qeveria shqiptare. Dhe është e vërtet ajo gjë që po të mos ishte protagonizmi Rama Meloni, nuk do ishte emisioni. Absolutisht. Pra, emisioni është përgatitur si një goditje ndaj Melonit, por t'i thënë opinionit publik italian, të shëtë që me kë e ke bërë ti partneritetin dhe me qa qeveri e ke bërë ti partneritetin. Pa, si do garantosh ti, një sekundë, si do garantosh ti. Me që unë jam vedhëm, për edhe pika me të dy. Një sekundë, unë në një qikë jam me Ramën, dhe besoj, edhe ti ke qënë se ti ke jetu në Itali dhe ke punu me medet italiane. Po e vejnë diskutim, për. Që këtu ka, që ka një stereotip, i cili tashmë është dhe i shpifur dhe i vjetruar, se deri di këtu ku para temi 15 vjetësh, ti nuk isha asë përfita kundërshtoje. Do të ndimoj për tani, del ku i raj tre. Do të ndimoj për tani. Dhe përveç tjerave thot një shqiptar ka dashur më vrasë dhe prandaj unë mbrojtur. Pra, domethënë e merr dhe e ringjall. Ai mund ta ringjallë për interesat e veta të Melonit, pa diskutim. Po që këtu në këtë mes, hajmë ne. Ndërkohë që në Itali ke 30 e ca mijë firma private shqiptarës. Ja, është komuniteti më i integruar në Shqipëri. Nxozi tha që ndërhyn, e the vetë ti, ndërhyn Rama këtu ndërhyn. Sepse aty po bëhet domi më i madh. Cili do? Me nga taksa pagusi, taksa pagusi e paguar Ramën për të bërë kryeministë. E shpjegove domin më sokol, pse do ta shpjegosh 10 herë? Jo, pra, jo, po pse duhet 10 herë të shpjegosh njëtin dom? Do ta bëj, them unë. Më fal, fal, është problemi masës më sokol. Do të thot, kur ti ke një të drejtë, por ti insiston më tepër se ç'duhet, atëherë në fuqi ai proverbi vjetër që thot, mos përdor topa për të vrarë miza. Ti, domethënë, ç'është kjo ndërhyrje? Je sigurt që ishte miz? Absolut, me pasaktësitë që kishte, e para një herë nuk kishte fakte të reja. E dyta kishte autogola shumë të rëndësishëm. Unë nuk po flas për efektin tuaj, të lutem, e bëri të lutem, se ti mendon që e bëri do të bëjë reportazhin do bëj turizmi italian është pas absolutisht. Nuk ndodh gjë. Të lutem. Jo, këtë e dim tani, por e tha vërtet vetë një herë, e tha dy herë tek italianët. Pse u ta thosh 10 herë? Pse 10? Po sepse ky është problemi. O Skënder, për një arsye dhe shumë thjesht mendoj unë. Po? Që e sa të pash toptanizmin në Shqipëri vazhdon akoma. Pra, ai italiani, është drejt në vetë, i bi Melonit, një sekundë, se po plasë për gjithë tjetër. Ti bi Melonit, ti bëjë qatë dëme Melonit, kupto është punë e ti. Po. Ti bi dhe kryeministit Rama, qeverisë shqiptare, për këtë pazar që Shqipëria, qeverisë shqiptare, mund të bëjë për interesat e veda, se është prish me Greqin, bla bla bla, që është e tjetër. Por, që tu kemi një mall i cili u shit jashtë si i pavërtet nga shqiptarët, dhe kjo duhet thënë apo jo. Dhe u bë për interesat ngushta, dikush do t'i shpëtoj Spakut, dikush nuk do të shkojë në burg, dikush ka halle të tjera, edhe mrena mazhorancës e tjera e tjera. Po nga ana tjetër, ti ke eksponent të opozitës që kanë dalur të mbrojnë Belerin në burg tani. Po pa çfarë të themë? Do të thonë që Beleri është viktimë e regjimit e mafisë shqiptare. Po që puna për tu tepru, unë mendoj që e ka tepruar me Greqinë Rama. Mendimi. Po, më po dhe Greqia mbajtë rreth çfarë është thënë te përkëshia me një shtet, me një shtet, është në terma të tjera Sokola po e tepron dhe me medin italian, në terma të tjera.
sepse çështja me Italinë nuk është çështje politike e mirëfillt, është çështje mediatike dhe pastaj dhe politike. Do të thotë, është një mekanizëm që është shkrepur nga një testato, një emision investigativ dhe pastaj është bërë zhurma. Kurse me Greqinë ke, mfal, e ket kundërtën. Është një konflikt politik që ka shkaktuar gjithë tjerët pastaj.